Rrugën për në shkollë, këta fëmijë të fshatit Cërmian të Gjakovës e kanë goxha të rrezikshme. Por ky rrezik nga makinat për nxënësit e këtij fshati shpejt do të jetë edhe më i madh se më parë. Për neve është shumë rrezik se çështo e kjerët po i vizitin shumë shpejt, edhe kur të bëhet në autostradë shumë më rrezik për neve, edhe stacionit tani na bën shumë alerg. Për të zvogluar këtë rrezik nga autostrada që po ndërtohet, të rriturit e fshatit thonë se kërkuan që stacioni autobuseve të mos largohet, e të ndërtohet ose një mbikalim ose nën kalim. Ai fëmia që është në shkollë dhe edhe 2 vjeç me 13 kg çont, ku do më shkuaj? Ku do ku i siguroj më me kalue autostradën? Kjo është rrezikshme me jeta. Edhe kjo është veç mënyra tjetër, nuk ka veç me e në shuna këtu në krejt. Në këtë pjesë të rrugës pati edhe aksidente me fatalitet. Unë vetë që i moj mend, që bashkë të ku është kryzimi, unë i moj mend dy vdekje që në tonë, këshërinin tonë, me gjithë që edhe të nëltë shalaj që e kemë pas, kanë jetin shku me fatalitet. Ndërsa nga Ministria Infrastrukturës i thanë Klan Kosovës për mes telefonit se kanë marrë këto kërkesat të cilat edhe po shqyrtohen. Mirë po, kërkesat e tila do të pranohen në bazë të arsyeshmërisë të tyre.